Në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova 4, debatet nuk kanë të ndalur. Ndërsa së fundmi një përplasje e fortë ka ndodhur mes opinionsites Leonora Jakupi dhe banores Alba Pollozhani. Teksa po diskutohej një situatë ku Alba kishte cilësuar si të pamoralshme faktin që Hygerta dhe Ludole kishin ndarë të njëjtin shtrat, Leonora reagoi ashpër, duke u shprehur kategorikisht kundër këtij qëndrimi. Çka është kjo tendencë që sa herë shihni një vajzë afër një djali e quani të pamoralshme? Pse po e shet moralisten, Alba? Kush je ti me e shit moralisten aty? U shpreh Leonora duke ngritur tonin gjatë diskutimit. Mëtej, Leonora e kritikoi Albën edhe për mënyrën se si ajo e përkufizon veten si feministe, duke theksuar se sipas saj, Alba shmang përballi me meshkujt dhe i drejtohet vetëm vajzave. Sipas Leonorës, një qëndrim i tillë bie ndesh me parimet e vërteta të feminizmit dhe përfaqëson një standard të dyfish brenda shtëpisë. Reagimi i saj ka nxitur diskutime të shumta edhe jashtë shtëpisë, duke marrë vëmendje të madhe në rrjetet sociale. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.